Do bëj një prezantim të shkurtër të ligjëruesve të sotëm, të themi jo 2 minuta, po 2 minuta e gjysmë. Prezantimi i parë është një prezantim kortezie, sepse bëhet fjalë për një zonjë të shquar albanologe, e cila në Shqipëri është mjaft e njohur dhe e vlerësuar, por një rikujtim të paktën i veprave më të rëndësishme në këtë rast është i domosdoshëm edhe është çështja nderi. Të kujtojmë statutet e Shkodrës, të zbuluara prej saj dhe të shoqëruara me punën e saj për të bërë të mundshëm votimin e tyre, të votuara së paku që është për vitin 2002, mandej të rivotuara në 2010, 2017, nëse nuk më gënjejnë rekordet e bibliotekës kombëtare. Por edhe para tyre, punime të tjera të veçanta, sikurse Venecia, Albania, Trace di Antiki Legami, poi një vepër tjetër shumë e rëndësishme, libri Shqiptarët në Venedik, Bërgim e Integrim, 1479, që është ndërsimi i Shkodrës, 1552. Thash titullin në Shqip, sepse librat janë botuara edhe në italisht. Mandej vepra tjetër, gjithashtu e botuar në dy gjuhë, Shqipëria e rigjetur, l'Albania ritrovata, zbulim gjurmë shqiptare në kulturën dhe artin e Venetos në shekullin e 14, botuar në 2012. Votimi tjetër, Venecia Albania, una storia di incontri e sekolari legami, 2013-2014, me 2 votimet ndryshme. U shtojnë këtyre një varg i gjatë, artikuj studimor dhe studime shtmirëfillta, të cilat nganjëherë mund të jenë edhe më të rëndësishme se sa një libër. Dihet kjo në historinë e shkencave, nganjëherë ndodh që edhe parathëniet janë më të rëndësishme se vetë librat. Do përmend 2 prej tyre që duan shquar, studimi për shtatorin, figurën e Skënderbeut mbi Buçintorin, mbi kryenien zyrtare shtetërore të Republikës së Venedikut, dhe studimin për të shpjeguar alegorinë biblike, historike, albanologjike të kishës së Shën Sebastianit, të pikturuar, të freskuar nga Paolo Veronese, me simbolet shqiptare, në veçanti me heraldikën shqiptare me flamurin shqiptar. Në pritje, po këtë vit, profesori Shanadin na dhuron edhe një libër tjetër, që tashmë po përkthehet ose ndoshta është mbaruar së përkthyeri, po timi Akademisë Shkencave Albanologjike, po them titullin e përafërt nga aq sa kam mundur të paralexoj, Skënderbeu në Venedik, nga historia te miti. Dhe për t'ju kthyer një alegorie të asaj që përdorim për pyllin dhe gjethet, kur gjethet të pengojnë shohin pyllin, po mund të pengoj dhe pyllit shohin gjethet. Unë dua të përmend 2 gjethe, gjethe dafine, gjethe ari, të cilat kanë ndikuar në albanologji për të zgjidhur probleme prej shumë dekadash të paszgjidhura. 2 prej tyre më të rëndësishme po përmend, zgjidhja e çështjes së Buzukut dhe të votimit të tij. Siç dihet, debatet kanë qenë të gjata mbi vendin e shtypjes së librit Buzukut, shtypje që lidhet edhe me karrierën e Buzukut, vendodhjen e tij, shërbimet e tij e tjerë. Specialistët e dinë që kanë pasur ndarë në 2 grupe, madje një grup me, të themi, me një farë nacionalizmi dashamirës, donte që të ishte botuar diku në Ulqin, rrethin e Ulqinit e tjerë, duke i rënë në gjurmë tipografive, shkronjave tipografike, modelit të botimit, llojit letrës e tjerë, profesori Shanadin arriti ta përfundoi
këtë dilemë dhe të vërtetoj tezën e krahut që kishin mbrojtur Mario Rok, Ekrem Çabej edhe në variantin e fundit edhe Zamputi, pra që libri është botuar në Venedik dhe në Veneto. Ajo gjethja e dytë e hollë e lavdishme është sqarimi maksimal i të dhënave për Marin Barletin. Marin Barleti, humanist shumë i madh, historian në logjikën kush quhej historian dhe ç'ishte historia në ata shekuj, por një modesti sëmur në thonjza, në kuptimin që nuk ka dashur, nuk deshi kur t'jep të dhëna të rëndësishme për veten, të mburrej, nuk desh të lavdidashje. Çfarë pengonte autorët e mëvonshëm për të studiuar të dhënat e jetës së tij. Zonja Nadine arriti t'i binte gjurmë mbas gjurme Barletit, mbas ikjes prej dorëzimit Shkodrës, ku i luftoi në rrethimin e dytë, vendosjes si qytetar në Venedik, shkollimit të tij, shërbimit fetar, rrugës për mbrojtjen e doktoraturës, pra të gjithë historinë e jetës Barletit, kur them të jetës Barletit, të jetës në atë kuptim që na duhet ne, jo të kuptimit jetës intime që u duhet kureshtarëve dhe gazetarëve, po të jetës autorëve që ne na duhet për të ndihmuar për të kuptuar veprën e tyre. Vetëm kaq. Këtë pra zonja Nadine pothuajse e përmbylli përfundimisht. Dhe në fund më duhet të kujtoj që në Shqipëri të paktën njerëzit e shkencës, po edhe politikës janë kujdesur ta ndihmojnë edhe ta nderojnë me sa kanë mundur. Zonja Nadine ban disa tituj dhe nderime, sigurisht shkencori më i rëndësishëm është doktor honoris causa i Universitetit Tiranës, por edhe dy tituj dhe urdhra të tjerë që unë besoj profesoresha Nadini ka të çmuara, qytetare nderi e Shkodrës, e qytetit Shkodrës, e kuptoni se përse lidhur edhe me statutet, dhe urdhrin Gjergj Kastrioti Skënderbeu nga Presidenca e Republikës Shqipërisë. Ju falemnderit zonja Nadine që keni ardhur në konferencë. Personazhi dytë shkencor, doktor Nikolas Baptist, është historian, specialist pikërisht i historisë mesjetës, është absolvent i Universitetit të Savojës dhe i doktoruar po në atë universitet. Nuk ka nevojë të përmend një varg artikujsh dhe studimesh me shumë interes. Ajo që na intereson ne është që kemi të bëjmë me një specialist të koleksioneve mesjetare, të koleksioneve artistike, kishtare, ushtarake, veçantë pra specialist i armëve dhe i armaturave. Aktualisht shërben si ekspert i koleksioneve muzeale të Muzeve Civik të Venecias, të Pallatit Dukal, të Muzeut Korer dhe të institucioneve të tjera muzeale të Venecias. Deri tani nuk ka hedhur ndonjë hap në albanologji, po le të shpresojmë që ky sotmi do të jetë hap në albanologji edhe ta falenderojmë paraprakisht. Mirë se keni ardhur edhe ju, profesor. Ju falenderit. Io vorrei parlare là, però è possibile? Sembra che sì. Grazie a tutti. Buongiorno e faleminderit gjithëve.
Un'osservazione prima di cominciare. L'argomento Një vëzhgim përpara se të flas. Argumenti që duam të trajtojmë sot është një argument i ri. io stessa ho Unë vetë kam filluar të merrem me të rastësisht në bazë të disa dokumentave të arkivave që kam gjetur. Kam patur fatin e madh që të a Venezia il dottor takoj zotin Batista, i cili ngarkuar për sistemimin e armëve në pallatin dukal. Pra thot së bashku, unë e quaj, sidomos unë e quaj vetëm një fillim, considerare nuk duhet ta quani një punë në vazhdim, sepse do të duhet të vazhdojnë kërkimet nuk mundet të bëhen për 6 muaj, duhen vite, dhe pra shpresojmë shumë që në muajt e ardhshëm të gjejmë argumente të mëtejshme, të dokumentuara në arkiv dhe individualizimin e objekteve siç është barzëmorja e Skënderbeut. questo prima di entrare a Para se të hy në thelb të leksionit tim, armët e Skënderbeut, të ruajtura në Venecia, è doveroso, voi capite, është e qartë që dhe nuk dua t'ju lodh, por është e rëndësishme që t'ju kujtoj se cilat kanë qenë raportet shekullore që kanë bashkuar Venecian me Shqipërinë, e che quindi dhe që pra e fusin edhe aventurën e politike militare të Skënderbeut në një skenar politik venecian të Adriatikut dhe të Mesdheut. voglio dire Do desha të thosha se të thuar që ka armë që i kemi gjetur dhe që kanë qenë gjithmonë në Venecia nuk është në një gjë e jashtëzakonshme. Kuptohet, një shpatë e Skënderbeut mund të gjendet edhe në një muze tjetër për te Vjenës, edhe në Itali o në Europë, në masën në cilën ai ishte mitik, ishte një epope më vete në Europë figura e tij. Dhe pra, kështu siç që e mitike dhe shpata e Carlo Magnos apo la Dorlinda në Orlandos, pra edhe për Skënderbeun, një hero tjetër i madh që ka bërë pjesë e panteonit të mëdhejve të historisë europiane, pikërisht ka qenë Skënderbeu. Dhe kjo nuk duhet të na çudisë që armë të tij të gjenden gjithandej, që Skënderbeu gjendet pra kudo në muzeet europian, por ne sot në intereson të kuptojmë Skënderbeun në Venecia, brenda Venecias, brenda historisë së Venecias, pra mbajmë parasysh, le ta lëmë pra më janë atë që ka qenë historia shekullore gjatë në mesjetës midis Venecias dhe Shqipërisë, historia 400 vjeçare e protektoratit venecian në Shkodër, Durrës dhe deri në Butrinë në fund, dhe le të themi miti që Venecia është ndërtuar si mbretëreshë Adriatikut, si dominatore Adriatikut, pra ka konsideruar golfin e vet dhe detin, dhe disa qytete shqiptare si Lezhë për shembull ka qenë është përcaktuar si syri i këtij gjiri. Apo Korfuzi është përcaktuar si porta e këtij gjiri, pra duhet të kemi parasysh ajo që ka qenë historia dhe interesi i Venecias mbi të gjitha në Adriatik, dhe që ishte natyrisht rruga ndaj lindjes dhe Mesdheut. Pra duhet të kemi parasysh këtë skenar historik, që është një skenar Adriatik, gjithashtu dhe i Mesdheut, dhe është dhe një skenar dhe i botës.
pasi bota njihej deri në mesdhe, deri tek mesdheu përpara zbulimit të Amerikës. Dhe diçka e fundit duhet kemi parasysh që ende në 500-ën, dhe flas këtu për zonën e Venecias, gjejmë gjithmonë, pothuajse gjithmonë të dokumentuar faktin se Shqipëria bënte pjesë të ky sistem. Paolo Giovio në 1541 në komentet e tij thoshte ta di gjithkush që kjo tokë që sot quhet Shqipëri, pra Epir, ndodhet në Europë. Janë fjalët eksakte të Paulos që po I citoj pasi kam mësuar ato përmendësh. Dua të them që ishte një sistem brenda të cilit Shqipëria tashmë gjendej, dhe ja që duke u afruar akoma më shumë tani Venecias dhe konservimit të memorjes historike të Shqipërisë që ka qenë në Venecie gjatë këtyre shekujve, ne nuk duhet të habitemi edhe për praninë e Skënderbeut mbi të gjitha, të ikonës së Skënderbeut si bashk mbrojtës I Venecias në Adriatik, pra dhe në të gjithë sistemin e mesdheut. Me që bëra këtë hyrje, do doja ta bëja të qartë kuadrin historik, kalojmë direkt tek argumenti specifik I armëve. Ajo që dihej, të paktën atë që unë dija deri para pak muash, unë nuk isha marrë kur në mënyrë specifike me armët e Skënderbeut. I vetmi imazh që na prezanton Skënderbeun, natyrisht duke lënë më një anë pikturën e famshme të Marlin Barletit, e është një histori tjetër, është momenti I buçintorit të Venecias, që ju e dini ishte anija shtetërore dhe ishte pra celebrimi I Venecias, ishte anija me të cilin merreshin të gjithë miqt e ftuar, sepse jeta në Venecia bëhej natyrisht nëpërmjet lundrimit. Kështu që nëse sot do të kishim një limuzin, në atë kohë kishim buçintorin I cili ishte anija shtetërore. Ja këtu siç e shikoni, 1629-s, në këtë pamje e kemi patur dhe vite më parë fal profesorit Aurel Plasarit për të folur edhe në bibliotekën kombëtare për këtë imazh. Ju shikoni një imazh të Skënderbeut ku është vendosur për një arsye diplomatike ndërmjet Venecias dhe Romas, nuk është rasti sot për ta diskutuar këtu, shihet si bashkëmbrojtësi I Adriatikut. Këtu në maj, ja, pikërisht këtu, mund ta shikoni, është Venecia. Pas statujës ndodhet statuja e Skënderbeut, që siç e shikoni është I përfaqësuar me një shtizë të gjatë, me një shpatë të shkurtër, mbi të cilën do flasim pak më vonë. Pra kishte këtë armaturë të një luftëtari klasik, dhe kush e ka përshkruar buçintorin dhe në veçanti këtë statuj, thot që ishte e gjitha e veshur me pllaka argjendi të cilat shkëlqenin. Kishte dimensione shumë të mëdha, gjigante, dhe në Venecia e quanin shpesh herë gjigant Skënderbeun. Dhe shpesh përmasat e statujës na tregojnë dhe staturën e tij politike, dhe kjo figurë ishte mbartëse e dimensioneve gjigante të dikujt që ndihmonte në një farë mënyrë dhe që kishte ndihmuar Venecian në mbrojtjen e Adriatikut.
memoria e këtij heroi luhej sa herë që ishte perspektiva e rimarrjes së luftrave me perandorin osmane dhe luftrave e hipotezave dhe shpresave gjithashtu të kryqëzatave nga ana e papës. Ky imazh është i 1619-s. Në 1681 në Venecia del vepra e një historiku e një erudit Giovanni Palazzi, i cili përshkruan pikërisht buçintorin dhe këtë statuj dhe ai thot një frazë që është thelbësore. Ai shkruan: Venecia e konsideroi Skënderbeun si djalë, ky është venecian që shkruan, prandaj është një gjuhë veneciane që mban anën e tij, duke e nderuar atë në jetë me armë dhe me thesar, dhe duke e nderuar atë në vdekje duke i ngritur shtatore. Pra, duke e nderuar gjatë jetës me armë dhe me flori, Venecia e ndihmon Skënderbeun ndërsa ai ishte gjallë me mjetet që atij nevojiteshin për të ndërmarrë luftimet ushtarake, pra armë dhe para. Por, ne e dinim për dokumentet e arkivave që Skënderbeu merrte dhurata, para, rroba, por cilat ishin armët që ai merrte? Dhe këtu lind interesi, pasi unë duhet ta them nuk di asgjë për këtë çështje, dhe më pas kërkimi në arkiva është natyrisht i lodhshëm, por të befason me dokumentat që mund të gjenden. Dhe nga biblioteka e Muzeut Correr doli dokumenti aty ku ka dalë dhe statujat, dokumentin lidhur me statujat e Shkodrës, doli dorëshkrimi i Dolfin. Doli dorëshkrimi Dolfin, i cili e përshkruan se çfarë kishte brenda arsenalit të Venecias. Ky është një imazh i sotëm, mund të themi që ishte një qytet brenda qytetit, ishte zemra që rrihte në Venecian ekonomike, në arsenal ishin mira mjeshtri, kishte mira mjeshtri, prej aty doli flota tregtare dhe luftarake e Venecias, që arsenali po e përsëris ishte zemra, simboli i Venecias. Në këtë dorëshkrim të gjysmës së dytë të 700-s, ai flet dhe thot: në njërën prej sallave të arsenalit të Venecias ka shumë armatura. Në fillim thot që ka një statuj të Pompeo Justinianit dhe më pas thot që ka një armatur të princit Skënderbeut, i cili ka bërë mjaft luftë me perandorin osmane. Nuk ka numëruar vitet, janë rreth 40 vjet, dhe thot shpata e tij ekziston mbi sallën e pallatit dukal. Statuja e Skënderbeut dhe armatura e tij ishte në këmbë.
Pra, në gjysmën e dytë të 700-ës, armatura e Skënderbeut e komplet në tërësi, në këmbë, ishte në brendësi të njërës prej sallave të arsenalit të Venecias. Në këtë arsenal, përveç se në shumë vende të tjera të cilat i dedikoheshin prodhimit dhe përpunimit si të pjesës së drujt, si të pjesës metalit, në këto salla ishte vendosur gjatë kohës, që shprej 1500-ës, kishte një pjesë, ashtu siç do ta thonim sot, salla të ndryshme që i dedikoheshin, që shërbenin si muze, ku shfaqeshin pjesët më të rëndësishme. Ishte krijuar pothuajse një panteon i personazheve më të rëndësishme të historisë, me të cilat Venecia kishte patur të bënte drejt për drejt, ose që do takonte në të ardhmen, ose përmbante personazhe të antikitetit. Pra ishte një galeri e të mëdhenjve. Nëse dorëshkrimi i 700-ës na thot pra që deri në gjysmën e dytë të 700-ës armatura e Skënderbeut ishte prezente në arsenal, kjo na ndihmon dhe ndihmohemi edhe nga një dëshmi tjetër e fund shekullit të 600 të një autori francez i cili gjatë një udhëtimi në Itali në 1682 shkruan, po e lexoj në italisht, na kanë treguar në këtë arsenal shpatën dhe armaturën e Skënderbeut, princit të Shqipërisë. Shpata ishte punim i një farkëtari që në Venecia quhet si farkëtari i Skënderbeut. Shpata është shumë e gjerë, por është mjaft e hollë, që tregon, që dëshmon mjeshtrinë e farkëtarit. Këto kujtime të udhëtimit janë botuar në 1682. Pra, ky është një vizitues i huaj, i tregoheshin në fund të 1600-ës sallat e përshkruaj arsenali dhe ai dëshmon se ka parë armët, nuk na thot asgjë specifike mbi armët, por ai është i tërhequr nga shpata dhe nga fakti se kjo e fundit dhe tregon që ka qenë një farkëtar, një shtëquetur farkëtar i Skënderbeut. Natyrisht dhe historia bashkohore na thot që shpesh vizituesve, vizitorëve mund t'i tregohen gjëra që jo gjithmonë janë të vërteta, por tregon, dëshmon kjo dëshmi që ka qenë tradita e farkëtarit që ndërtonte, që krijonte armë specifike për Skënderbeun. Dhe ky është një sugjestim që mua personalisht më erdhi duke u kujtuar që në shkollën e shqiptarëve që tregon aktivitetin shkollor dhe aktivitetin e punës së emigrantëve të emigruar në Shqipëri në fund të 400-ës, është Nicolò Atalejs, një fisnik shqiptar, i cili ishte i famshëm si farkëtar i shpatave. E përsëris, nuk është legjitime t'i bashkosh të dyja gjërat, por ndoshta mund të jetë ky një argument për të cilin në të ardhmen dokumentat e arkivit ndoshta do të na thonë diçka më shumë. Më falë, mund të kthehemi pak mbrapa me imazhet tek arsenali? Ja, këtu mund të kuptoni mrekullinë që duhet të ishte ekspozita në këto salla të arsenalit, ku të gjitha armaturat e personazheve kryesor të historisë më antike dhe më të vonshme koleksionoheshin. Pra duhet të themi që
dhe armatura e Skënderbeut ishte pozicionuar dhe kishte këto karakteristika, pra me një seri armësh që duhet i referoheshin atij. Lasciamo un attimo l'armatura E lëm më njanë pak armaturën që deri në 1600 ishte në arsenalin e Venecias, pra që është parë dhe është dëshmuar dhe nga vizitorët e huaj, dhe kalojmë pak tek pallati dukal, ku po i njëjti vizitor, njëjti dorshkrim, Dolfin na thot që shpata e Skënderbeut e vërteta, pra ajo origjinalja, ishte në pallatin dukal. Edhe në pallatin dukal, ky është pallati i sotëm, pamja e pallatit sotëm natyrisht, ndodhej në sallat e Këshillit të të Dhjetëve, kishte vende, dhoma të cilat ishin përshtatur për armët, ishin armët mbrojtëse të senatorëve dhe të atyre të politikëve, pra të atyre që ishin brenda pallatit dukal, por edhe në brendësitë pallatit dukal në 1500-ën, përveç se në dollapet e ndryshme ku konservoheshin armët e vërteta për që nxirreshin në momentet e luftimit, kishte pra vende edhe në pallatin dukal ku shërbente si ekspozit muzeu. Dhe mund të kalojmë më përpara, faleminderit Batista, dhe këto na ndihmojnë inventaret që janë ruajtur gjatë shekujve, dhe kështu për shembull ne gjejmë në inventarin e 1612-ës regjistrohet një seri një shpat e Skënderbeut në shqiptare, për të cilat do të na flasi kolegu, ishin forma mbrojtëse në momentin e luftimit. Në 1773 një tjetër inventar na thotë sallën e Këshillit të Dhjetëve kishte një shpatë e cila kishte një dorezë të drunjt, pra duhet ishte për të përfaqësuar që quhej shpata e Skënderbeut general në Dalmaci. Fatkesisht nuk ekziston një shpatë me dorezën e drunjt. Natyrisht ju e dini që druri ashtu sikurse letra përdorej edhe për të ruajtur, për t'i konservuar, përdoreshin produkte ngjitësa që ishin me origjinë shtatëzore, sepse materiali i drunjt dihet që ezaurohet me kalimin e kohës. Ndërsa tani i afrohemi dhe kësaj shpate tjetër që tashmë që në 1600-ën ishte regjistruar si shpata e Skënderbeut, nuk shoh se çfarë. Në një farë mënyre, një rikujtesë indirekte e Skënderbeut, pra një shpatë shumë të bukur që rikthen imazhin e Skënderbeut, që Papa ja dhuron në 1773-shin. Natyrisht dikujt nuk mund t'i thot gjë, por viti 1473 është data kur Papa Pio erdhi të bënte kryqëzatën në Shqipëri dhe rimarrja e luftës me turqit. Pra dhe në mënyrë indirekte dhe në një nga armët e shfaqura sot në pallatin dukal,
ka një rikujtesë indirekte të Skënderbeut. Një dokument tjetër, arkivi, ja ky është mbishkrimi i Papës Pio të dytë, një tjetër shkrim arkivi i gjysmës 700-ës i Giovanni Grevenborg, i cili ka qenë një minier mjaft e çmuar sepse ka prodhuar në piktura të gjithë jetën veneciane, historinë e përditshme. Ai është një minier lajmesh. Në këtë dorëshkrim të kësaj vepre, që quhet me titullin Kuriozitete veneciane, Grevenborg flet për paratin dukal për një shpatë. Ai po citoj, shpatë e shumë lavdëruar që është i dedikohet Gjergj Kastriotit, i quajtur Skënderbeg, i cili është agreguar në Venedikun në 1462 për ndërmarrjen e Shkodrës dhe për humbjen e Krujës, shtëpisë së tij. Natyrisht Grevenborg nuk është një historian, prandaj ai është një erudit dhe është një artist mbi të gjitha. Megjithse ka ngatëruar dhe ka mbivendosur datat dhe ngjarjet specifike të Skënderbeut dhe ato të Shkodrës, por ajo që ne na intereson është se si edhe në fundin e 1600-ës ishte e gjallë dhe ruhej kujtimi i Skënderbeut dhe se si ruhej konservohej në Venecia. Pra në arsenal dim që ishin armët e tij, ndërtopra dhe një shpatë. Gjithashtu në palatin dukal ishte shpata e quajtur e shumë lavdëruar, pra shpata e Skënderbeut. Dhe pasi kemi mbërritur në këtë pikë, këtu futet në veprim kolegu. Më falni, doja t'ju tregoj, shikojmë pak cila është salla e armaturave, kur Grevenborg pikturon shpatën e Skënderbeut. Në këtë pikë, në Venecia, gjatë shekujve, janë ruajtur dhe akoma më parë në 400-ën janë fabrikuar armë për Skënderbeun. Dhe prandaj dhe lind dhe legjenda e farkëtarit specifik të Skënderbeut. Logjika do të donte të thoshim ja ku është armatura e Skënderbeut. Ndoshta shpatën arrim t'ua tregojmë, por armaturën jemi ende duke kërkuar. Sepse duhet kuptojmë çfarë ka ndodhur në fund të 1700-s, kur bie Republika e Venedikut dhe kemi një kaos total në pallatin dukal, ndaj mjaft objekte që ishin në pallatin dukal kalojnë në arsenal, me që siguria aty ishte më e madhe. Ka mjaft vjedhje, në fillim francezët, më pas austriakët. Mjaft nga armaturat të dokumentuara në arsenal kalojnë në Vjenë, të tjera duhet i kërkojmë ende në muze të tjera europian. Mjaft objekte shiten. Për fat, në fund të 800-s, Teodoro Correr, një patrici i madh venecian, arrin të blej nga tregu të gjitha ato që mund të arrit të gjej, armë apo çdo relik tjetër, dhe ai arrin të krijojë një koleksion objektesh
relikesh të asaj që ka qenë historia mijëvjeçare e Venedikut dhe që sot kanë shfaqen në sallat e muzeut Correr. Pra, për fat, një pjesë është konservuar, shruajtur në Correr. Austriakët kanë marrë pjesë të këtyre armëve nga Pallati Dukal në Arsenal. Në fund të 800-s, pjesa më e madhe e këtyre armëve rikthehen në Pallatin Dukal. Ju e kuptoni që në të gjitha transportimet që bëhen, jo vetëm ka patur humbje, por ka patur dhe zhvatje, përvetësime. Dhe sot ne kemi humbur një inventar shumë të rëndësishëm të 900-s, i cili do të mund të na tregonte në mënyrë eksakte cila ka qenë armatura, për shembull numri 3 që vinte nga ky arsenal e vendosur në një X sallë. Dhe prandaj kolegu Batista, që është i ngarkuari për të bërë një katalog të armëve, natyrisht nuk po di nga t'janis, pasi tani bëhet fjalë për të rimarrë të gjithë inventarët dhe bëhet fjalë për t'i analizuar mbi të gjitha në rastin e armaturave, sepse në fundit ky është argumenti që na intereson. Shpata e Skënderbeut, pra tradita veneciana thot kjo është shpata e Skënderbeut, ne na intereson tani të gjejmë edhe armaturën e Skënderbeut. Një armaturë të cilën për përsëris ka qenë e bërë në Venecia si homazh që Venecia ka bërë natyrisht Skënderbeut si bashkëmbrojtës i Adriatikut, aty pra ku nisëm diskutimin tonë. Tani do t'ja lë fjalën kolegut tim Batista për ta rimarrë sërish në fund për të nxjerrë dhe disa përfundime. Do të qëndrosh atje apo do të kalosh këtu? Faleminderit. Ishte një leksion i profesionalizmit këto 30 minuta fikse. Faleminderit. Faleminderit që më ftuat. Jam belgë dhe kërkoj falje për italishten, më mësoj italishten me zonjën Nadine, po dhe me gruan time, por gjithsesi kam kënaqësinë të me ju për t'ju folur për armët e Skënderbeut. Për mua, armët e Skënderbeut, një subjekt që kam mbërritur në jetën time falë zonjës Nadine, që një mëngjes erdhi në pallat dhe më kërkoi ku janë armët e Skënderbeut. Dhe isha duke u marrë me inventarët, sepse problemi me armërinë dhe arsenalin, se janë dy gjëra të ndryshme, është që është njëra nga gjërat e para, institucionet e para që ruan armët që nga fundi 400-sh janë të dokumentuara. Por në atë kohë kanë ndodhur shumë inventare që për asaj kohe dhe kemi në fundin në kanë bërë pak, sepse ka lëvizje për cilat zonja ju foli dhe janë vjedhur shumë gjëra deri në periodën e Napoleonit, sepse francezët morën diçka, shumë gjëra nga Pallati Dukal dhe i çuan në Europë në shtëpinë e tyre. Pra, në inventarin tim kisha gjetur diçka, disa lidhje le të themi, që flitej për Gjergj Kastriotin apo armë të përmendura për Skënderbeun. Si që kishim thika, apo shpatat vogla, apo dhe armëturat për që foli zonja Nadine. Thash, okej, në rregull, unë mund të bëj punën time që të gjej identitetin e copave që gjeja. E njëja pak a shumë polemikën e armëve të Skënderbeut për shkak të Elmos që gjendet në Vjenë.
është një polemik e armaturave, sepse askush nuk është dakord thot për këtë gjë. Edhe unë kisha gjëra për të thënë me këtë, po do të them një herë tjetër jo sot. Pra, meqense problemi i armëve të Skënderbeut ishte një polemik, atëherë le të gjejmë edhe momentet e tjera për të folur. Këtë armët le të gjejmë pra dhe i gjetëm që të shpreheshin mbi to. Gjetëm edhe dizenime, kjo është një dizenjim i kohës së Prembroshit, i cili tregon qartësisht në epokën e vet se çfarë shpate ishte dhe kujt ish përkonte. Problemi për mua ishte që ngjan me shpatat veneciane, që quheshin të bordit, që ishin të parat shpatat veneciane të ushtarëve të pallatit. Por nuk ngjan me shpatën e Skënderbeut. Por në armerin time kemi 600 të tilla. Pra, problemi ishte që tipologjia është e njëjtë. Dhe nuk kemi një të njëjtë, por të shumë të njëjta. Pra, mund të gjej të paktën 10 që ngjajnë me imazhin e Grevenbroshit dhe që mund të jetë ajo e quajtur e Skënderbeut. Pra ka dy zgjidhje. Ose kanë zgjedhur një shpatë rastësisht për të thënë që kjo është ajo e Skënderbeut, sepse ndoshta e kanë humbur atë realen, ose ajo e Skënderbeut ishte e para e më e vjetra, me modelin së cilës u bën të tjera dhe në gjysmën e 500-sh dhe në një që është disa që janë të fundit të 1400-s. Njëra prej tyre mund të jetë që mund të jetë tipit ashtu si Skënderbeu, si ushtarak, ka mundur të përdorë dhe ai vet. Sepse tipi i shpatës nuk ka asgjë të bëjë me Venecien dhe është një shpatë ballkanike. Pse gjendet kjo tek armët veneciane nuk e dim. Dim thot që ushtarakët, stratiotët që ishin në shërbim të Venecias përdornin këtë lloj shpate. Pse? Sepse ishin armët e dogjëve. Pse ato i kanë përdorur edhe ushtarët që mbronin dogjët, nuk e dim pse. Ndoshta kjo origjinë e lidhur me Skënderbeun, një shpatë e Skënderbeut mund të ketë shërbyer si model për armët e tjera. Dhe shihni djathtas, kemi një shpatë të parën që e gjejmë tek imazhi i heroit të bardh, është një shpatë e 1300-s që përdorej në asë kohë dhe kjo shpatë ala shqiptarshe është përkthyer dhe vetes. Pse? Sepse ata mbanin të vogla që në mënyrë që mos pengoheshin ke rrobat e gjata që mbanin mikal. Dhe prandaj këto shpate janë transformuar në shpate të kavalerisë lehtë dhe njohur në gjithë Ballkanin. Shpjegimi është që në kjo shpatë mund të ishte jo ajo e Skënderbeut, por ajo e statutës së Skënderbeut, statujës së Skënderbeut. Pra duhet marrë në konsiderat, sepse siç është përshkruar në inventar, kishte një për ta vënë në statuj, atëre duhet që të jetë bishti të jetë prej druri në mënyrë që të mund të kapet e statuja. Dhe siç kemi përshkrimet, dora e Skënderbeut ishte kjo shpata. Dhe kjo shpatë është mbajtur mbas u shkatrua anija, dhe kjo mund të shpjegoj dorën e druinj mbi shpatën, po gjitha këto janë mundësira. Zonja Nadin tha që armatura ishte klasike dhe është sakt. Quhet all'eroica o alla romana akoma,
dhe nuk është historike ajo e Skënderbeut që ka përdorur në luftra. Është alegoria e luftës se fitore se kavalierit. Armatura e Skënderbeut do të flasim për të, por është edhe ky një problem vete, sepse lufta që ka bërë ai nuk ishte që ai të mbante armë të rënda, por ai mbante armë të lehta, sepse duhet të futej në brendësi të armikut me një armaturë më të thjeshtë. Dhe kjo armaturë e Skënderbeut është një polemike gjallë në fushën tonë të studimit, sepse nuk kemi një imazh drejt për së drejti që të na thotë, na jap të dhëna që armatura e Skënderbeut ka qenë e tillë në luftë. Si që përshkrua një thik, kemi shumë të tilla që nuk kanë një identitet. Mund të jetë kjo për shembull, kam vënë së bashku një prej shpatave të vogla që kemi në pallat. Një kam, le të themi, këto janë inventaret, ndoshta nuk do të gjej gjë, mbase më mos gjej asgjë për këtë kam, por është udhërfysim. Armatura e Skënderbeut për shembull, kemi disa në pallat që janë të transformuara, të ndryshuara, le të them, sepse janë pak të modifikuara, me helmeta të ndryshme, kavalerisht që s'kanë ekzistuar kur. Këto dyja që shohim kanë marrë armaturat e komandantëve të detit, po që ishin anonim armaturat, dhe i kanë vënë helmeta të tjera për ti bërë pak të ndryshme, si që është përshkruar edhe armatura në këmbë arsenalit që është përmendur e Skënderbeut. Pra këto të dyja vinë nga arsenali në një moment caktuar dhe kanë patur nevojë që t'i paraqesin këto armatura për të shpjeguar që janë famoze. Këto të dy helmetat janë një prodhimtari e 600-s, pra i kanë vënë aty për të bërë figurën e mirë të tyre. Por njëra prej tyre mund të lidhet me këtë pamje që kemi aty ku është tek arsenali. Problemi është që aso kohë kur spostuan në një vend ke tjetri, janë spostuar të gjitha këto armë në arsenali dhe ne nuk kemi mbajtur një shënim, një arkiv që të thotë që çfarë ka ndodhur, çfarë ka shkuar tek armëria. Pra dokumentat janë mbajtur pa diskutim, sepse Maseri ishte një titull, ishte një specialist i armëve edhe në 600-ën dhe ishte një zyrë shumë e rëndësishme, edhe ishin xheloz me njëri tjetrin, kuptohet, sepse do në gjithë punonin në të zyrë. Ky Maser duhet të mbante të gjitha dokumentat në letër, ku thuaj se ku kanë përfunduar gjërat, çfarë gjërash kemi kështu me radhë. Po këto dokumente nuk i kemi gjetur dhe kanë humbur për fat keq. Këto të dyja armaturat janë kandidate për të trajtuar si ajo e Skënderbeut edhe brigadinit për shembull. Duhet të punoj unë për të kuptuar realisht çfarë ka ndodhur në rrugtimin nga arsenali ke armëria, sepse nuk i kanë lënë me shpjegim. Dhe shihet Luani i Shën Markut, që është tipike për armaturat e luftës të komandantëve të detit, që janë njohur nga përshkrimet. Avisa Montenegro ka akoma përshkrimin e vet me këtë armaturë, vetëm që nuk ka stema për të identifikuar armaturën apo emrin apo diçka, vetëm fakti që është e gjysmës së 500-s dhe që është tipike e komandantëve të detit. Po në fakt, më shumë se sa armatura dhe shpata e Skënderbeut, kemi disa gjëra shqiptare në armëri. Në inventaret më të vjetër mund gjejmë disa herë
që të flitet për shpata apo kama, pra është një subjekt shumë interesant dhe që nuk është vetëm një pamje e venecianëve për të parë diçka të çuditshme që vjen nga jashtë, por kanë patur gjithmonë lidhje me ushtarët shqiptar. Pra ta e din shumë mirë që një kam shqiptare nuk është aty rastësisht, por është lidhur me historinë e Venecias. Për mua tipi i kamave ekziston pra rëndom në Arkilatona dhe kam gjetur një libër të timeve të Gjenovës të Luigi Dodici, kur ai bëri udhëtimin për të pushtuar Venecien, dhe aty armata franceze ka veshje të rënda dhe në fund ka një detaj i kavalerisë së lehtë dhe shihen shqiptar mbi kal të veshur për luftë me kapele dhe shpata lufte të gjata edhe të holla. Pra mbi kal duhet diçka e gjatë, thot, po e hollë dhe e lehtë. Dhe vizitori francez që erdhi në armëri që përshkroi shpatën e Skënderbeut, ai thot që udhëtari për francez thot që është i lehtë dhe ato janë shumë të lehta, më pak se 1 kile. Pra janë shumë eficiente. Dhe kemi mburoja shqiptare, për shembull, këto duken që janë shqiptare, që të mbrojnë nga armiku dhe përdoret lança, dhe kur lança është shkatruar, merret shpata e madhe dhe vazhdohet të luftohet. Objektivi është të ikër sa më shpejt në mënyrë që të marrësh një lancë dhe të gjuash. Dhe parzmorja, kjo mburoja, është pikërisht e kësaj kohe. Dhe shihet personi djathtas që ka këtë lloj tip skudi, pra të rumbullakët, në mënyrë që të mbroj shpatullën. Ai tha të martoj shpatullën, gabimisht në italisht, po të mbroj shpatullën, ishte fjala. Gjithsesi në Korer kemi në muzeun ton, kemi dhe tipet të tjera që vinë nga pallati. Koreri ka bler në treg të asaj kohe dhe që vinë nga pallati, dhe këto mburoja janë për lancat e lehta me një mbrojtëse në krah që të mbronin kokën pra nga armët e armikut dhe të mund të punohet për mbrojtjen edhe nga lançat, nga shigjetat. Është shumë teknike në fakt dhe shihet edhe te këto figura, shihet kjo tipologji me krahun e një zogu, nuk është për mod, nuk është për çështje estetike, është pikërisht teknike për të mbrojtur krahun dhe shërben në mbi kal. Personazhi tjetër është një hungarez apo një stratiot i Venecias dhe ai ka edhe një sagom të shkurtër në mënyrë që të bëj ballë armikut, në mënyrë që të ecë mbi kal. Nuk është e njëjta që për armët e sulmit, sepse lança pra arkum të mbahet mbi kal. Mund ta përmbyllim duke thënë se subjekti për mua është shumë i rëndësishëm dhe më pas do t'ja jap fjalën zonjës Nadin. Për ky armët shqiptare pra në armërinë e Venecias, një subjekt e interesit shumë të madh për ne, sepse janë të lidhura me një personazh aq të rëndësishëm siç është ai i Skënderbeut, që është shumë i rëndësishëm, dhe gjithashtu edhe me një tip armësh që duhet të studiohen në vazhdim,
jo vetëm në armërinë e pallatit, por dhe më tutje, sepse janë pjesë që kanë dalë nga pallati dhe që janë gjetur edhe në New York dhe janë mburoja, shpata, përzmore, që nuk e dim se janë shitur në treg në të mënyre, po mund t'i studiojmë dhe t'i gjejmë gjëra që do të mund të na mrekullojnë. Ju falenderoj shumë dhe fjalën për sëri zonjës Nadine. Letërim së bashku, pra, ndoshta do duam ta mbyllim. Nuk jemi këtu për t'ju dhënë gjëra të sakta, sepse gjërat e sakta do t'i marrim tek arkive, do t'i botojmë, po këto objekte që siç e pat për shpatën, nuk do t'i të thjesht ta individualizojmë e asaj që quhet shpata Skënderbeut, për armaturën siç sa zotëria jemi duke punuar dhe po punojmë paralelisht për të dokumentuar me materialet e arkivit, por më duke shumë e rëndësishme në këtë vit të Skënderbeut të mund të sjellnim këtu pra këtë problem pikërisht si një problem i hapur, diskutim i hapur. Ideali do të ishte të mendohej që të bëjmë edhe një ekspozitë të armëve dhe të gjithë objekteve që lidhen me mënyrën se si luftonin shqiptarët, që ne dim sepse ata kanë fituar betejë të rëndësishme si ajo e Marignanos që u fitua për shqiptarëve. Pra të mund të bashkojmë të gjitha këto të dhëna që kemi në Venecia, që lidhen me drejt me Skënderbeun, me Shqipërinë dhe me mënyrën se si ata luftonin, në mënyrën e shqiptarëve, që ishte pra një rëndësie të veçantë. Unë mu duke sakt dhe drejt që ishte një argument që do duhet vija ta prezentoja këtu para jush dhe me bindjen humilitetit që ka çdo studiues është gjithmonë në progres. Jam këtu sot për çfarë do lloj pyetje tuaja. Jo për prioritet, por për të kuptuar se sa i rëndësishëm dhe çfarë skenari të gjerë kishte jeta dhe lufta e Skënderbeut, pra cilat janë armët që Venecia i prodhonte për Skënderbeun dhe më pas Venecia kishte fabrikat e veta në Belluno. Ishte zona ku kishte miniera, dru, uj, pra gjithçka që duhej për fabrikat e armëve. Dhe mos harroni, thënë në klapa kjo, që zonja e Bellunës lidhej me rrugën e Xentës me Kosovën. Dhe kjo është një diskutim tjetër që duhet thelluar për atë që ishin, si të thuash, rrugtimet e tregut të armëve nga vinin armët, pra nga Belluno në Kosovë për rruga e Xentës dhe Venecia pra e punonte armët e Skënderbeut ose kohë. Unë përgëzoj të dy ligjëruesit për këtë horizont të ri që na hapën, për problemin e armëve, armaturës, shpatës Skënderbeut, për cilën... Dice che non si sente bene la traduttrice. Dhe unë uroj që ashtu si që thanë profesorët, këto zbulime të reja të kthehen sa më shpejt në siguri dhe do presim vërtet me ankth, me dëshirë që të ketë një përfundim për problemin fjalë. Por unë kapa një shprehje dhe kisha për profesorin Baptist një pyetje lidhur me armët e Skënderbeut që ndodhen në Vjenë, Helmetën posaçërisht.
Nuk e di, ndoshta për mungesë kohe, nuk mendoj, bëri një vërejtje, tha unë kam diçka për të thënë lidhur me Hermetën, por do ta them në ndonjë rast tjetër. Në qoftë se mund të thotë diçka, sepse jemi vërtet shumë kurioz, duke pasur parasysh dhe debatet që ka për këtë problem, do ta mirëprisnim. Në rast se ai mendon që mund ta thotë në ndonjë botim më vonë, nuk e di, sigurisht edhe këtë do ta pranonim. Por meqense na e ngacmoi këtë kuriozitetin, vërtet do donim diçka lidhur me Helmetën e Skënderbeut. Allora, grazie per la domanda. Në kam dhe dëshirë natyrisht ta studioj më thellë, sepse është një objekt në fakt pak i studiuar edhe nga Muzeu i Vjenës. Kolegu im Stefan Strausse, që është përgjegjësi i koleksionit, nuk e ka studiuar ende mirë këtë objekt. Ne kemi folur tashmë. Përgjegjësi paraardhës i tij që ka shkruar mbi subjektin, unë jam dakord mbi disa gjëra që ai ka shkruar, por jo mbi gjithçka. Ai për shembull përjashton faktin që Helmeta është origjinale e 1400-s për shembull, dhe që nuk është e lidhur me Skënderbeun, pasi është e prerë. Ai ka të drejtë në pjesën që është e prerë, sepse prihej tek pjesa e veshëve për ta bërë më të shkurtër Helmetën, dhe kjo gjë nuk është e denjë për një princ. Jam dakord me këtë këndvështrim, por sipas meje kjo është tipike e helmetave të vendohur për të fshehur flokët e luftëtarëve, sepse ajo mbahet dhe nuk mund të jetë e madhe, sepse të gjitha urdhrat i jepen me zë dhe ajo mbahet gjatë gjithë kohës, dhe kështu që veshët duhet jenë të lira për të arritur kapjen e zërit. Që sipas meje kjo duhet të jetë e kohës së Skënderbeut dhe pra duhet të jetë shqiptare. Dhe natyrisht që është përdorur si një pjesë e armaturës së tij. Ndoshta kanë qenë objekte që kanë qenë të Skënderbeut, i përkisnin atij, ndoshta janë vendosur dhe bëhet fjalë, nuk jam dakord që bëhet fjalë për kurorën, sepse ajo është tipike e një luftëtari, pra nuk bëhet fjalë për një helmet të këtij tipi që mbahet direkt poshtë flokëve karakteristike të atyre kohëve, por bëhet fjalë për një helm të paratave, për një helmet të rëndë, me të gjithë aparatin e shtetit të mbretërisë. Pra mund të jetë një helmet lufte që përdorej apo për një kortezh apo për situata ceremoniale të ndryshme. Jam dakord me të për fjalët perandor, pasi dhe këtu ka diskutime për përdorimin e fjalës, që nuk mund të përdoret më në një epokë pasardhëse. Por nuk jam dakord për helmetën që nuk lidhet me Skënderbeun dhe që është e 1800-s. Por ky subjekt realisht duhet të psoj studime tipologjike. Akoma nuk është ende i mbyllur studimi i këtij objekti. Shpresoj të jem përgjigjur pyetjes suaj. Unë kam ndjekur me shumë interes dhe dëshiroj edhe për t'ju inkurajuar në kërkimet më teshme. Vicino alla bocca. Kjo, shumë, mirë shumë. Meglio. Okej. Edhe për t'ju inkurajuar dhe më tej në këtë temë jashtëzakonisht interesante. Dëshiroj t'ju kujtoj këtu që kur u bë 100 vjetori i shtetit shqiptar,
kanë ardhur në Shqipëri armët nga Austria. Edhe kanë zbritur në Shqipëri të gjithë nxënësit e shkollave, të ri, të vjetër. Ka qenë një situatë e pa imagjinueshme të entuziazmit që shkaktuan në Shqipëri armët Skënderbeut. Sigurisht dhe për një arsye, Skënderbeu është një hero jon kombëtar. Të gjithë jemi mësuar që nga fëminia jonë kemi lidhur me këtë emër, me historinë e tij, është merit e baletit këtu. Por më bën përshtypje sot, bile edhe kur erdha sot, erdha pak si me habi, kur zonja Nadine do të fliste për armët e Skënderbeut. Mbeta pak si befasuar dhe kam ardhur dhe mjaft me kuriozitet. Po tash shikoj që pas këtë bashkëpunim me ju që merrni me armët në muzeun e Bashkëpunimit. Edhe një bashkëpunim jashtëzakonisht i mirë. Unë besoj edhe këto që thatë juve, këto e tha dhe ju sigurisht që siguri për këto nuk ka, jemi shekuj shumë pas, po më bën përshtypje që Venediku është mjaft i pasur edhe në këtë drejtim. Domethënë e merrnin arkivat e Venedikut, dokumentat e Venedikut, po ja dhe këtu, unë besoj që kjo kombëtesa ju që fornesi shqiptarët, do thosha, jo vetëm këtu, po edhe po të bëhet e njohur kjo sot në Shqipëri që studius nga i Venediku bën prezent në këtë takim me rastin e 500 vjetorit të Skënderbeut, armët e Skënderbeut nga Venediku, edhe kjo të ngjallë, jam shumë i sigurt kuriozitet shqiptarëve, të gjithë shqiptarëve. Unë uroj të keni të shkoni më tej me këto kërkime. Besoj që edhe juve ngacmoni nga ky takim, nga ky entuziazëm, interes që kemi ne, edhe besoj që në të ardhmen mund të kemi edhe me rezultate më të mira. Ju falenderit. Maltezi, në fakt unë mendoj do të ishte interes, unë e kujtoj pasi dhe unë kam bërtur për të parë helmetën dhe shpatën e Skënderbeut. Unë mendoj se nëse do të ishte mundur, nëse ju do të mendonit për një ekspozit të vogël relative të Skënderbeut përveç helmetës Vjenës, kjo do të mund të zgjeronte diskutimin dhe mbi të gjitha, për shembull, do të sillte mjaft interes edhe për të rinjt, ai që ka qenë roli i kavalerisë së lehtë, të mënyra e luftimit shqiptare. Pra se si në fund të 1600-s të jetë komandanti i trupave austriake, Eugenio i Savojës, që quhet Skanderbegu i dytë, sepse ai vën në praktik, vën në zbatim të njëjtën praktik luftimi që kishte përdorur Skënderbeu dhe që më pas kishte kaluar dhe te kavaleria e lehtë shqiptare. Pra mendoj që ky argument i armëve është një argument që mund të zgjerohet dhe të përfshi dhe një debat më të gjerë, të shkohet, të shihet direkt pikturat që kanë përfaqësuar momentet e luftimit, apo të shkojnë të shihet si luftohej më konkretisht. Pra mendoj se dhe për të rinjt do të ishte një stimul për t'u afruar, pasi ata janë gjithmonë që qëndrojnë më larg studimit të arkivave, ata kanë frikë tashmë kur shohin libra, por kur shohin që ka një imazh, një përqasje ndryshe ndaj historisë, mendoj se do të ishte, ndoshta nuk do kishte suksesin e ekspozitës së Vjenës, që unë e di që ju e keni kuruar kohë më parë, por të paktën do të ishte një rimarrje e interesit mbi dhe përreth figurës së Skënderbeut, historisë që ai ka përfaqësuar jo vetëm në Shqipëri, por edhe në kuadrin europian, të cilin unë e përsëris, Shqipëria duhet të jetë gjithë e futur.
Përshëndetje. Unë nuk kisha ndonjë pyetje specifike për ligjëruesit, sepse besoj që hapet një dritare e re dhe që ndoshta studiuesve të fushës besoj se u ngjallet një interes. Por thjesht mora këtë mikrofon për një mikesh që në qoftë se në 94 erdhi në Shqipëri, besoj personi i parë me cilën është takuar është Klodeta, pra jam unë. Dhe shumë entuziaste me një foto që kërkonte një shpjegim, profesoresha Nadin, dhe mbi cilën shkruajti dhe një libër dhe pata mundësinë që të bashkëpunonim dhe ta përktheja. Ajo që unë desha të them është një falënderim jashtëzakonshëm për profesores Nadinin, jo thjesht si një kërkuese dhe një studiuese, por si një italiane që Shqipërinë prej shumë vitesh e mban në zemër dhe që na ofron perla të tilla. Kam pasur rastin që ta ndjek her pas here dhe në ligjërimet e tjera. Kështu që profesores Nadin, të falenderojmë shumë për gjithë kontributin që ke dhënë edhe për pjesën historike të Shqipërisë me atë që ke bërë dhe që nuk rresht ende t'i ofrosh Shqipërisë surpriza kaq të bukura dhe që fundja fundit pasurojnë historinë e një periudhe që për cilën ne kemi shumë nevojë ende për informacion, edhe në qoftë se është kaq prapë është mjaft për të thënë për atë pjesë që ne na mungon. Kështu që të uroj vetëm që të vazhdosh dhe të na ofrosh përsëri, edhe pse që në 94 në një bisedë që kemi bërë dhe që do dëshiroja shumë që ajo të ishte realizuar, por për fat keq nuk u realizua. Duke pasur parasysh që Venecia në të gjithë muzeumet dhe pasurinë që ka të dokumentacionit do të ishte shumë bukur që studiues shqiptar të rinj, siç kemi biseduar që në atëherë, të mundeshin dhe t'i hulumtonin, t'i studionin në mënyrë që atë pjesë që kishte të bënte me Shqipërinë të mund të dilte, të themi, të botoheshin apo të bëheshin të njohura për publikun shqiptar. Gjithsesi, do dëshiroja që edhe një herë ta falenderoja për atë miqësi gjatë që ne kemi pasur, por dhe për atë që ka profesoresha Nadini na ka dhënë her pas here me dokumentat që ka sjell, edhe që janë edhe publikuar në gjuhën shqipe. Faleminderit. Dhe ishte një kënaqësi e veçantë. Grazie, grazie alla professoressa Dibra, grazie a voi. Ecco, la speranza è che E kjo është shpresa dhe ku të jenë të rinjt ata që të merren me këto studime, sepse dhe mosha avancon. Për mua kërkimi nuk duhet të jetë asnjëherë diçka egoiste, unë mbaj zbulimin tim, studimin tim dhe mbaj atë të izoluar. Jo, kërkimi shkencor duhet të përfshi të rinjt dhe në këtë rast shpresa janë pikërisht ata. Nëse argumenti i armëve mund të jetë një argument i pëlqyeshëm për ta, duhet gjejmë mënyra të ndryshme për t'i afruar ata sa më shumë me historinë. Pra duhet përballuar, duhet patur kjo qasje e re ndaj diskutimit mbi të kaluarën nga këndvështrimet të tjera. E rëndësishme është që të mbahet i gjallë interesi, sepse historia e Shqipërisë në Venecia, në dokumentat e Venecias, sapo ka filluar. Unë mendoj se profesor Xhufi, i cili vjen shpesh në Venecia sa herë që mundet, të shpresoj të mund ta konfirmoj këtë që unë them. Ka mira dokumenta të cilat duhet të studiohen ende, që i përkasin shekujve të Shqipërisë osmane, sepse raporti me Venecian ka qenë mjaft i thelluar. Nëpërmjet raporteve tregtare mund të dalin hapësira, këndvështrime të tjera, dokumenta me interes specifik. Pra duhet të them që është
një histori e gjithë e Shqipërisë që është një pjesë e memorias së kësaj historie ndodhet në Venecia dhe unë shpresoj shumë që të ketë të rinj, pra jo më të gjeneratës të brezit tim, të mund të vazhdojnë me rekuperimin e historisë dhe t'ia dhurojnë atë popullit tyre. Prandaj unë isha mjaft e kënaqur, mjaft e lumtur të takoja doktor Batistën, sepse tashmë ai është i ri, po t'ishte një i brezit tim, do thoshte lëre nuk e lëm do të diskutim, mos të merremi më. Por janë të rinjt ata që kanë entuziazmin për të punuar dhe për të hapur perspektiva të reja. Të nderuar miq dhe kolegë, më lejoni t'ju falenderoj. Ndonë se fjala falenderim është burokratike dhe shumë e konsumuar. Por më lejoni t'ju them që keni dhënë një leksion, duke respektuar thelbin e leksionit, na keni dhënë një mësim. Dhe që t'jem më konkret, në rastin në fjalë, në temën në fjalë, në çështje në fjalë, që dashuruesit e Skënderbeut mësojnë që armët e Skënderbeut nuk ndodhen vetëm në Muzeun e Vjenës. Ndodhen në shumë muze të botës. Ndokush që ka patur rast më lexoj, mund këtë vënë re që unë kam regjistruar një shpatë Skënderbeut edhe në Muzeun e Stambollit, edhe në Muzeun Bourbon të Napolit, dhe nga njerë lexuesit e kanë pak të vështirë, janë skeptik të kuptojnë si që nga një shpatë këtu, një shpatë atje, një shpatë këtej, pa patur parasysh që burrat e mëdhenj të armëve nuk kishin një shpatë, kishin. Ne nuk kemi termin armeri, po unë po them salla armësh, ku kishin armë lufte të lehtë, lufte të rëndë, armë parade, sikurse i përshkruat ju, dhe ky leksion juaj, pavarësisht relativitetit të zbulimit, sepse bëjmë fjalë për shekuj kur nuk ishte lindur kriminalistika e ditës sotme me shenjat e gishtrinjve për t'i verifikuar. Në ata shekuj ne me këtë dëshmi funksionojmë, prandaj unë edhe personalisht, po besoj edhe për kolegët tanë dëgjues, ju falenderoj për leksionin e veçantë me shumë vlerë që na dhat, edhe me sa di unë do ketë edhe një sesion tjetër 2 mujor mbas verës, dhe në rast se do të kemi surprizat të tilla, do të jeni të mirë pritur. Ne kemi një njoftim për nesër, po ndoshta mund ta jap zoti Frashëri, sepse është njoftim pak i veçantë, nuk është çështje leksioni. Faleminderit profesor Plasari, përfitoj nga rasti të falenderoj 2 ligjëruesit, të cilët organizatorët e kësaj konference kishin nderin që të kishin të pranishëm sot, dhe me qenë se kënaqësia është e madhe, do përpiqemi që ta zgjasim edhe pak. Do të vijojmë nesër me një moment të veçantë që nuk është i parashikuar në kalendar të këtyre konferencave, por me qenë se profesor Luciana Din dhe profesor Aurel Plasari patën idenë e mirë që ta propozonim, ne e përfshim me shumë kënaqësi. Bëhet fjalë në fakt për një prezantim të një dorëshkrimi të panjohur të Marin Barletit. Nuk e them të kujt vepre, sepse ja rezervoj profesorëve që ta shpallin nesër. Bëhet fjalë pra për një dorëshkrim, në mos gaboj, dhe jo për një libër të shtypur, për ta thënë kështu, i cili do të zhvillohet nesër në të njëjtën sallë këtu,
Në orën 11, besoj se do të kemi dhe praninë e shumë medjave, të cilat kanë shprehur një interes të jashtëzakonshëm për të pasqyruar këtë prezantim, sepse viti Skënderbeut nuk është vetëm një vit përkujtimor, komemorativ për heroin ton kombëtar, po është dhe një vit që ne po përpiqemi për aq sa është e mundur ta bëjmë dhe një vit arritjesh, dhe nuk ka arritje më të madhe se sa të prezantohet një diçka që mund të konsiderohet si zbulim, sidomos dhe kur ka të bëjë me një autor fetish, nëse mund ta quajmë kështu në sensin e mirë të fjalës, siç është Marin Barleti për të gjithë shqiptarët dhe për ata që studiojnë në veçanti jetën dhe veprën e Gjergj Kastriotit Skënderbeut. Kështu që ne jemi shumë të lumtur që nesër t'ju mirëpresim sërish, profesoresh, për këtë prezantim, i cili shpresoj do të ketë jehonën që meriton, dhe të gjithë sa jeni këtu sot, sigurisht jeni të ftuar të merrni pjesë nesër në këtë prezantim, i cili për ta nënvizuar do të jetë mbuluar dhe mediatikisht dhe do të gjejë edhe jehonën e dur edhe në rrjetet sociale. Ju falenderoj sërish dhe ju ftoj tani për një koktejl në mënyrë që të njiheni, të takoheni me kolegët tuaj. Faleminderit. Grazie.